Mes 61 bashkive të reja që pritet të krijohen pas zgjedhjeve vendore të 21 qershorit, është edhe ajo e Koplikut, e cila do të shtrihet në një territor të gjerë me përfshirjen e 6 njësive vendore, nga skaji më veriori i Shqipërisë, Kelmendi, dhe deri në kufi me qytetin e Shkodrës. Në garën për kryetar të bashkisë Koplik është përfshir Anton Kokaj, i Aleancës Popullore për Punë dhe Dinjitet, dhe Tonin Marinaj, i Aleancës për Shqipërinë Evropiane. Korrespondenti i Zërit Amerikës Plum Sulo i hedh një vështrim garës që po zhvillojnë të dy kandidatët. Për bashkinë e re të Koplikut janë përfshirë në garën zgjedhore të 21 qershorit dy kandidat, Anton Kokaj i Aleancës Popullore për Punë dhe Integrim dhe Tonin Marinaj i Aleancës për Shqipërinë Evropiane. Të dy kandidatët vinë në këtë garë nga fusha biznesit për të synuar kreun e bashkisë Koplik, ku ndryshe nga gjertani, do të jenë të përfshira edhe 5 komuna të cilat do të shtrinë teritorin e bashkisë re nga skaji më veriori i Shqipërisë, Kelmendi, e deri në kufirin e sotëm administrativ me Shkodrën. Për shkak të shtrirjes së gjerë territoriale, të dy kandidatët po zhvillojnë takime të njëpasnjëshme me strukturat e subjekteve që i kanë kandiduar, si dhe me zgjellësit e tyre. Kandidati i Aleancës Popullore për Punë dhe Integrim, Anton Kokaj, në këto takime po synon unifikimin e strukturave dhe mbështetjen e votuesve në të gjithë territorin e bashkisë së re. Ne përcjellim zonën, votën e kanë ata. Ta që herë mëndësia s'ka të majtë, ka qytetarë, janë vital. Pra ne kërkojmë votën e të në. Se do gjenë mbështetjen, do gjenë një administratë hapën, do gjenë një administratë si do jenë 24 në dispozicion e të në. Se kjo është detyra jona. Se ne, aty ne po ju shërbejmë vëllezërve, motrave, njerëzve tonë po ju shërbejmë. Nuk do jenë me sankcione. Së më kjellon votën, mje votën, do të hekë prej punët, do të bëj atë. Ne do përzjedhim më të mirën e të mirës. Ndërsa për kandidatin e Aleancës për Shqipërinë Evropiane, Tonin Marinajin, është e rëndësishme pjesëmarrja banorëve në projektet që do të realizojë bashkia, si urbanizimi, furnizimi me ujë të pishëm, kanalizimit dhe mbështetja të rive. Unë kam përfshirë në programin tim përmirësimin e ambienteve të mesimdhënjes, ngritjen e klasave të kualifikuara në shkollat e mesme, me qëllim që të rinjët të mund të marrin edukimin në profesionet të ndryshme, krahas edukimit të përgjithshëm. Mund të mundësojmë bursa falas për nxënësit më të mirë. Me fondet e bashkisë për të rinjit do financojmë kurse e kualifikimi për mekanik, elektricist, hidronik, administrator e tjerë. Kjo për qëllim fuqia punëtore e cila do nëvitet për zonën e lirë ekonomike të jetë. Kur mbeten edhe 2 javë nga votimet e 21 qershorit, situata elektorale në Malci të Madhe duket e qetë dhe deri tani nuk janë raportuar incidente, me përjashtim të ndonjë incidenti të vogël të regjistruar në fazën paranisjes zyrtare të fushatës elektorale. Ndërsa të majtës synojnë që në zgjedhjet vendore të 21 qershorit të përmirësojnë në Malci të Madhe rezultatin e zgjedhjeve parlamentare të 2013-s, demokratët kërkojnë të përsërisin fitoren e tyre të arritur 4 vite më parë në bashkinë Koplik. Për Zërin e Amerikës, nga